Qyteti Elbasanit mund të renditet pa frikë në listën e zonave me ekonomi më të ulët në vend dhe pa punësi të lartë. Por nuk mund të themi asnjë nga këto dy përkuvizime për veprimtaritë kriminale në këtë qytet. Elbasani është kthyer prej vitesh në zonën me përplasjet më të egra mes bandave të krimit të organizuar. Në këtë puntatë Unpublished, do të përpiqemi të hedhim dritë mbi arsyet e lulëzimit të krimit në Elbasan vitet e fundit. Mënyrën se si lidhen episodet kriminale me njëri tjetrin, e do të ndalemi në konfliktet mes dy fiseve kryesore të qytetit. Por le ta nisim me një ngjarje të ndodhur një javë më parë. Këto janë pamjet ekskluzive të përplasjes mes bandës së çapjave dhe çelajve, të fiksuara nga kamerat e sigurisë. Është data 25 nëntor 2020, ora 11:45 minuta. Gjithçka zhvillohet në lagjen Emin Matraxhiu në Elbasan. Në një kohë kur lëvizjet në rrugë të njerëzve dhe makinave janë në pikun e tyre, dy grupe të rinj përplasen me njëri tjetrin, duke përfunduar deri në përdorimin e armës. Të rinj si zhvihet re kanë parkuar dysh automjetet e tyre njëri pas tjetrit. Ky është automjeti që drejtohej nga Migert Qosja. Automjeti prapa tij drejtohet nga Ervis Çausholi, alias Vis Korçari. Kanë qenë dy të rinj që janë afruar fillimisht tek makina e Çaushollit, i thon diçka dhe largohen me shpejtësi. Nga pamjet e siguruara duket se në atë moment shkrepet një plumb, që për fat nuk ka pasnjë përveç gomave të automjetit të qosjes. Kjo gjë acaron situatën. Ky është Migert Qosja. Ai del nga makina dhe përballet me Vis Korçarin. Me armë drejtuar njëri tjetrit, fillimisht ka një përplasje fizike. Në fund, Qosja kthehet i qetë me armë në dorë. Shkon fillimisht drejt makinës së Çaushollit, që siç duket e ka ngatërruar. Më pas largohet jashtë objektivit të kameras dhe kthehet për t'u ngjitur në makinën e tij, për t'u larguar i qet. Më pak se një sekond pas largimit të tij, mbërrin edhe një motor policie. Në pamje të parë, kjo skenë të grion ide në një sherri banal mes dy grupeve të rinjsh. Por në fakt, kemi të bëjmë me sagën e një historie që ka nisur 15 vite më parë. Po flasim për përplasjet e dy fiseve nga Elbasani, fisit Çapja dhe fisit Çela. Këto fise kanë një dekadë gjysmë që konfliktohen me njëri tjetrin, duke shkaktuar dhjetra viktima dhe të plagosur në atentate të tipit mafios. Arsyja, lufta për territor dhe pushtet. Shpesh bandat janë dhe fisë. Janë të ngritura mbi bazën e fisit. Pse se fisi natyrisht është më i sigurt, krijon më shumë siguri për mosdalje sekretit në bandë, për mbrojtjen e njëri tjetrit. Elbasani është një qytet që ka ca karakteristika të ndryshme nga qytetet e tjera. Është një qytet që është rritur relativisht vonë, me krimin e kombinatit, e më se thash. Pra, jam i sigurt që më shumë se gjysma Elbasanit nuk janë Elbasana sot. Janë të ardhur në atë qytet. Kjo në një farë mënyrë stimulon, si thuash, aktivizimin e krimit. Prej vitesh Elbasani është një qytet që zjen nga goditjet mes bandave. Dhe kjo, jo rastësisht. Ekspertët e policisë mendojnë se grupeve kriminale ju është krijuar terreni për të ngritur të qetë perandoritë e tyre. Duke ndodhur ndryshime strukturore, duke ndodhur edhe ndryshime në burimin njerëzor, pa kriter, do të sillte këtë situatë kriminale që është. Me dashje apo pa dashje, i lihet terren
organizatat kriminale, bandave kriminale, apo personat të individ caktuar eksponent të krimit, ju lihet zonë e lirë për të vepruar në fushën e tyre të caktuar që kanë. Dhe këto veprimtari kriminale nuk janë as të reja dhe as të papritura për drejtësinë shqiptare. Le të kthehemi pas në kohë për të kuptuar më shumë mbi këto dy fise dhe udisen e sherreve të dhunshme mes tyre. Ngjarjet nisin në vitin 2005 me lulëzimin e biznesit të lojrave të fatit në vendin tonë. Sokol Çapja, që njihej dhe si shtylla kryesore e fisit, menaxhonte një kompleks të madh në qytet. Por me sa duket biznesi i lojrave të fatit, kishte nisur ta joshte për shkak të fitimeve që kishte. Qetësia e të parit të Çapjave u prish nga dalje në sken e një operatori të ri në këtë treg, përfaqësuar nga italiani Paolo Mazzucco. Kjo ndërhyrje në tregun e lojrave të fatit, të cilin e kishte monopol deri në atë kohë, nuk u prit mirë nga fisi Çapja, që donte të merrte nën kontroll edhe aparaturat e Paolo Mazzucco. I gjendur nën presion, italiani vendos të largohet vetë nga Shqipëria, por të vijonte biznesin e tij duke ja lënë në dorë administrimin Rezart Çelës, pjesë e një tjetër fisi me emër në Elbasan. Këtu nisin edhe përplasjet mes dy fiseve. Institucionet që merren me atë punë, polici dhe prokurorisë, kanë arritur që të bëjnë asnjë gjë për goditjen e neutralizimin e këtyre grupeve. Pra, Elbasani është një vatër shumë e nxehtë kriminale. Sistemi në tërësi që në gjenezën e tij është lëpërn të shiruar, shqipa. Lëpërn të para policore që bëjnë pas ndodhës një ngjarje, një krimi, janë të patjetërsueshme dhe janë të pa ripërsërishme. Punojnë të policisë që punojnë me vëngjarën duhet jenë shumë profesionist. Prokuria është ka një rol shumë të rëndësishëm në mbikëqyrjen e punës së policisë. Pastaj në shkallën e tretë, që është shkalla e gjyqësorit, nuk mund të themi që nuk është për tokë, por nuk mund të themi që është e përkryer. Dhe me sa duket punët nuk po bëheshin siç duhej. Fiset ishin kthyer në rival dhe në mes lueshin shumë të mëdha parash. Në këtë moment del në skenë një emër i njohur për policinë shqiptare. Dritan Sheme. Sheme ishte brezi i pari të rinjve të Elbasanit që kishte emigruar në disa vende të Evropës për t'u pozicionuar në fund në Holland. Sipas dosjes së tij hetimore, në këtë shtet ai mendohet se ka zhvilluar disa trafiqe të jashtëligjshme. Më kryesori, ai i shitjes së lëndëve të forta narkotike. Sheme rikthehet në Shqipëri pas rekrutimit nga fisi Çapja si vrasës me pagesë. Më 17 gusht të vitit 2005, vritet Rezart Çelaj, personi që mbante peng njeriu më me peshë të qytetit, Sokol Çapjan. Pojmë duke kemi vrasës me pagesë, janë rritë shumë, është shqetësuese. Po imagjino, ku ka arrit krimi, ku ka arrit krimi organizuar, ku kanë arrit grupet e struktura kriminale që të rekrytoj një njëri dhe në 5.000 euro për të bërë një ekzekutim të një qytetarit. Shumica e vrasjeve, po ta vini re, janë porositur nga jashtë. Vinë ata me pushime këtu dhe vritën. Pse se atje shumë e vështirë. Policia është më e fuqishme, policia ka më shumë informacion, ndërimet janë më të rënda dhe preferohet nga krimi që vrasjet të bëhen këtu ku Po gjërat janë çik më të thjeshta për ta. Kjo tregon që policia jonë ka shumë për të bërë. Dhe ai specialisti i anglisë këtë më tha, janë shumë të egër shqiptarët. Habitëm që nuk trembën para vdekjes. Dhe vrasjet sapo kishin nisur. Të dhënat flasin për prishje pazari me Sokol Çapjas dhe Dritan Shemes. Ky i fundit kërkonte shumën e plot të parave që ishin premtuar dhe nuk ishin dhënë. Konflikti përfundoi me vrasjen e Sokol Çapjas më 26 dhjetor 2005. Si autor të vrasjes, u arrestuan Dritan Sheme, Gentian Beqiri dhe Armand Hasani. Përplasjet mes dy fiseve vijonin të zjeronin emrat e përfshirë në to. Në këtë skenë futet edhe Fadil Mema, i shefi qarkullimit rrugor Elbasan.
Gjithashtu kandidat për deputet në këtë qark përball Qasim Sejdinit dhe Aurel Bylykbashit. Pas një miqësie të prishur me çapjat, ndaj tij kryen tre atentate. Dy të parëve, Mema arriti t'u mbijetoi, por fatali ishte ai 13 marsit të 2015-s në Torino, ku edhe humbi jetën. Ekspertët i shohin ngjarjet kriminale të lidhura katërcipërisht edhe me politikën. Sa herë që pasaj ka problemet në të gjitha fushat, po kryesore atë është politika. Është ajo që kondicionon çdo aktivitet tjetër. Ka përplasje të forta kur situata është jo aq e qëndrueshme, kur përgatiten ngjarje të mëdha si kanë zgjedhjet në një shtet, e bëjnë situatën më të kollajshme për ta. Këta kanë punë me njëri tjetërin, tonë s'kanë kotë me neve. Një eksponent i krimit në një fushë të saktuar nuk mund të marrë përsipër të kryejë një veprim të tillë në fushën e vet, një veprim të paligjshëm, pa patur një garanci diku. Tani sikur merr garancia sot, duhet ta japin llogarinë ata që janë pushtet, ata që janë drejtim, ata që kanë për detyrë të luftojnë. Fillimi i vitit 2006 shënon ngjarje të tjera kriminale të lidhura me përplasjet mes fiseve. Në maj të këtij viti, vritet një tjetër i afërm i familjes Mema, Ardian Ibrahimi, njëkohësisht edhe dëshmitari okular i atentatit të parë ndaj Fadil Memës. Për këtë arsye ngjarja edhe sot vijon të jetë e pasbardhur. Në verën e vitit 2006, policia ndalon në fjerë antar të fisit Çapja, të cilëve ju gjetën armë e municione. I vetmi që u dënua ishte Ardian Çapja. Atë kohë, dyshimet ishin se pjesëtarët e fisit do të vrisnin personin që eliminoi Sokolin, pra dritan Shemen. Ndërkohë, atentati ndaj tij u finalizua vetëm 2 muaj më pas. Në 22 korrik 2009, vritet Roland Rexhepi, ish agenti antidrogës i njohur me pseudonimin Doda, i afërm i dritan Shemes. Në 30 dhjetor 2011, vritet Ilir Rexhepi, vëllai Roland Rexhepit. Më 15 gusht 2012, vritet babe bir Nezir dhe Gentian Beqiri. Ky i fundit, personi dyshuar dhe i arrestuar nga policia për vrasjen e Sokol Çapjas. Në kohën kur u ekzekutua, ndodhej në arrest shtëpie për këtë ngjarje. Në 11 prill 2016 vritet Sajmir Beqiri, vëllai i Gentian Beqirit. Por atentatet ndaj vëllezërve Beqiri nuk u ndalën me kaq. Në 21 qershor 2017 kryet atentat ndaj dy vëllezërve të tjerë, Arben dhe Gëzim Beqiri. Ata arritën t'i shpëtojnë atentatorëve që i goditën, ndërsa ishin në biznesin e tyre në lagjen Shënkoll. Në fillim të shkurtit të vitit 2016, u shënua ajo që do të konsiderohej edhe si masakra e Elbasanit. Në këtë atentat, humbi jetën Agron Çapja, ndërsa u plagosë rënd djali i tij, Arnold Çapja. Po ashtu, u plagosën edhe personat të tjerë që ishin në vend ngjarje. Të gjitha këto ngjarje të lidhura me njëra tjetrën nuk kanë qenë surprizë për drejtësinë shqiptare. Fia e atentateve shkonte pas emrave që dilnin edhe në dosjet policore. Të dyshuarit e policisë si autor të ngjarjeve ekzekutoheshin njëri pas tjetrit me të njëjtën vij kronologjike. Në policët, natyrisht, janë djemë të këti populli, si që janë dhe kriminellët, si që janë edhe kuadrët, njerës janë. Dhe mi distyre ka njerës si joshën nga ofertat që bën Krimi, nga fakti që Krimi duke pasur në përdor duar vlera të mëdha monetare kur ja dalin, rekrutojnë dhe ata. Pse? Nga e kuptojmë ne të tjerët. E kuptojmë nga fakti që kur bëhen operacionet policisë, bëhet sekret shumë i madh. Që tregon kjo? Që vetë policia ka frikë se ju del lafi. Dhe ka ndodhur. Dhe lafi do të dalë nga ata që e dinë në polici. Ka ndodhur që kriminelët e kanë marrë veshje për para. Dhe kanë marrë masat e tyre.
Por çuditërisht kjo hallkë e zinxhirit të drejtësisë nuk funksionoi siç duhet, duke nisur që nga parandalimi i ngjarjeve. Janë shumë institucionet shtetërore që nëse do bashkëpunonin, kanë si detyrë kryesore parandalimin. Janë institucionet një të qytet që paguhen nga një të buxhet, nga të njëjti taksa pagues. Sa gjëra i di shiku. Pse, duke ndjekur një tjetër problem fare. I ka dalë ky ai që ka lidhje me këtë me atë. Policia kriminale ka njerëz të vet, ka bashkëpunëtorë të vet në gjirin e krimit. Dohën ngjarjet nuk duhen shikuar si të palidhura. Qofse të gjithë bashku, me informacionet që ka secili, bashkëpunimi do ishte i mirë, do ishte shumë i mirë, do humbël këmbë kjo, do ishte më kollaj. Në vitin e 15 të përplasjeve, historia vazhdon ende. Këtë herë në qendër të atentatit ishte Ardian Çapja. Ai u qellua me snajper nga kodra e Krastës, por arriti të mbijetojë. E vetmi ngjarje e zbardhur nga gjithë kjo sag vrasjesh është ajo e ekzekutimit të Roland Rexhepit. Në dosjet e tjera policore ka dhjetra të dyshuar, të hetuar, të skeduar, por asnjë pas hekurave. Ekspertët çojin me shqetësim edhe afrimin e zgjedhjeve të përgjithshme, duke u referuar përvojave të viteve të kaluara. Kur them politikën, unë kam parasysh kryesisht mas viteve 13, që fatkeqësisht për mendimin tim, element kriminal u joshër nga politika dhe u favorizuar shumë nga politika për shkak të rezultateve të votimit. Dhe qofë se morim dhe këti bëjmë një analizë dhe konfigurimit politik të qytetit e Elbasanit, mua me rezulton sepse shumë element kriminal u përkrahen nga politika dhe në fund-fundit unë kur përmend politiken du t'ja heqim edhe si të thush dërashka të saj pune, unë kom parasysh përsa i përket subjektit Parti Socialiste sepse opozita nuk ka mekanizm që josh elementet kriminal. Absolutisht duhet në mënyrë të menjëhershme në tërpërja e gjithë marrëdhënies ndërpreja gjithë ndërhyrjes politikës tek policia. Përplasja mes dy fiseve Çapja dhe Çela është ndoshta më e forta, por jo e vetmja histori krimesh në Elbasan. Të tjera ngjarje kanë vite që gëlojnë në këtë qytet, shumica pa autor të vendosur pas hekurave të burgut. Dashje, pa dashje, kjo është edhe një garancie pashkruar për jetëgjatësinë e tyre për dekada të tëra.